atër jemi me analizën teknike dhe qifti parë analizuar është pa undjeni. Nga java e kaluar që kemi analizuar këtë qift, thashë se duhet të presim pra një korigjim e, ose rites të kësaj rezistence të thyër, pra në 4 orash faqit si një rezistence lokale dhe e, brënda kësaj jave kemi patu një lëvizje e, shumë të ngadal të këti qifti dhe pra prafërsisht kemi shkuar uh, në pjesën e poshtme të kësaj zone, pra gati uh, gati e kemi ritestuar dhe tani në qoftë se shohim uh, e kanë marrë në dorë këtë çift uh, duke e zhvendosur pra nga pjesa e poshtme e zonës pra e rezistencës së thyer e thyrere, kanë çuar baj e uh, deri në këtë nivel. Atëherë mund të themi se mund të themi se testi Uh, është kryer, pra është një test i suksesshëm dhe uh, kemi patur këtë lëvizje impulsi, kemi patur këtë korrigjim dhe tani mund kemi një impuls tjetër që të paktën mund ta çojë këtë çift uh, drejt çmimit uh, 139.400. Atë nëse uh, nëse prisni pra uh, një nga sezonet londinese të pakëtën, kur dhe poundi është më i lëvishëm dhe të futa një baj, mund të vendos një pra, mund të futa një baj diku në këtë zonë, mund të vendos një tek profitin, uh, tek zona e rezistencës ditore dhe uh, stop losing të vendos një më poshtë, prap të pakëtën tjetë uh, një trektin raportin, tjetë një trektin raportin një me dy dhe stop losing, afërsisht është post poshtë këtij testi. Ë çifti i dytë janë analizuar është euro i py, nga java e kaluar euro i py, ë siç e tregova, pati thyerje e pati ritestin, pati këtu e, këtë spike ku mund të ke nxjerr shumë ë shisa që janë futur në këtë moment mund të kenë zirë duke ka bushto pluzet, nga këj manipulim që ka ndodhur këtu, ka patur më pas dhe një retest tjetër dhe si shtash do presim retestin dhe më pas do presim një levizje për sel pra fërsisht në këtë zonë këtu supporti ditore atë në qëfë se shojim në qëfë marim pra levizjen e përgjishme këtu kemi të bëj me një zonë konsolidimi pra në qëfë shojim në pra fërsisht nga filimi nga filimi ose nga fundi i shtatorit, kemi padur një lëvizje prafërsisht konsoliduese midis disë 125 dhe niveli 122, pra 300 pips kemi padur këtë lëvizje konsolidimi. Ate në qëfse, në qofse shojim që këtë shift shkon, shkon drejt supportit dhe eritës ton, pra refuzon dhe njështë supportin, atëherë do presim për uh, për një refuzim, do presim për formim të një strukture uptrendi, dhe më pas mund të shohim nëse uh, do na jepë një mundësi për baj çka mund të jetë një target uh, një 124, pra çmimi 124. Po në që do kemi një levizje berish, pra të kemi një levizje berish të euro e atëherë duhet të presim një thyerje të bindshme dhe i test të bindshëm pasi kemi patur dhe këtu thyerje, por e, në qësë se shohim këtu ka qënë ka patur pa qarësi dhe më pas euroj për pati këtë rritje. Pra nuk do një thyerje dhe i test e, i sukseshëm për të shkuar tek nivelli 121. Në qofë se do kemi thyreja dhe do kemi rritesin e sukses shumë atër, Uh, mund të kemi një një rënje drejt nivelit 121. Dhe qifti i fundit i analizuar është uh, Audu SD Audu SD në daily time frame uh, Në që se shojmë Ndo në i zonë të rënsishme Në i zonë uh, ku uh, të pak të në dy erë ka patur vështirësi për të athyër er, Pra erën e parë ka patur një revizje manipuluese Kumë pas uh, ka bërë një thyrje manipuluese dhe në pas ka shkuar përsëri poshtë zonës të kësa e rezistencë e këtu afërsisht 0.73500 përsëri ka shkuar e ka refuzuar 4 erë në, në daily time frame pra 4 shirin e ka refuzuar dhe ka erdhur një, një lëvizje berish për afërsisht gati më shumë se 300 pips e, nga refuzimi kësa e zone këtu Atër në qësë e shojmë për kemi, e, kemi një refuzim futen shqicat për sëri refuzim dhe tani po ngelet Pra po asë vështishësi që kjo lëvizje bullish këtu të vazhdoj përsëri bullish Atër përderi sa jemi në një zonë rezistence Atër do presim refuzim ose thyreje Në 4 orash kemi patur gati 4 refuzime dhe 4 refuzime uh, dështime që uh, audus Audi dhe të thyë e këtë rezistencë. Mund të kemi një lëvizje uh, manipuluese këtu për të nëzirë shisat që janë futur në këtë zonë uh, në këtë zonë rezistence. Mund të kemi një lëvizje manipuluese por në që do kemi një lëvizje manipuluese se dhe ndodhë kjo thyërja atë në që se shkojmë përsëri poshë kësaj zonë është vendimi i mi mishë të futemi selë me target zonën uh, e arshme të supportit 0.71800. Por mund të kemi uh, mund të kemi dhe dhe një refuzim tjetër, pra jo, jo një fake out, mund të kemi dhe një refuzim tjetër dhe të kemi uh, dhe të kemi dhe një lëvizje tjetër uh, bërish drejt këti niveli. Ajo të shka, ajo të shka të regojt, këtu është që nuk po formojmë higher high, pra nuk po thujem këtë nivel të më pashëm këtë pik me të lartë që ka formuar AUDUSD, dhe e, po formojmë triple top, po futemi në konsolidim. Ajo të shka do ishte me sigur të për skenarin sale është që e, këtë strukturë të fundit higher low, Uh, këtë strukturë të fundit higher low uh, ta thyejm pra të prishim strukturën e uptrendit dhe më pas uh, dhe më pas uh, të shfryzojm fillimin e downtrendit. Pra nëse kemi një thyerje dhe kemi retesting, atëherë kemi formuar një lower low të ri dhe uh, futemi uh, sell take lower high i, i ri çka do kapim një downtrend i cili i cili do filloj pas thyerjes të këtij uptrendi këtu. Pra kjo është skenari mi i mundshëm që mund të ndodhë tek, tek Audu së dhe. Atër, kjo është analiza e fundit teknike e, për këtë vit, pra pasi në djetor nuk do, nuk do trektojmë dhe e, është një si një muaj i nga daltë, dhe me analiza teknike do kthehemi do kthehemi në fillim të janarit atëherë dhe kur marketi fillon të jetë më i lëvizshëm dhe jo dhe jo i nga dalt. Në datën 25 del kursi SF50 Pro dhe shpresoj që ata që o ta marin të, të ndihmojnë sa më shumë dhe djetorin që do e kemi pushim të shvizojnë që të mësojnë nga i kursë.